Zbulohet sekreti, si ndikon veza për kolesterolin, diabetin dhe shëndetin e zemrës. Vezët kanë shumë lëndë ushqyese, vitamina, minerale, aminoacide dhe kalori, më shumë se çdo ushqim tjetër. Me një vezë që mund të merrni çdo ditë në dietën tuaj mund të përfitoni proteinë të cilësisë së lartë, selen, fosfor, kolinë, vitaminën B12, antioksidantë të shumtë që mbrojnë gjithashtu edhe qelizat. Nga ulja e triglicerideve deri te mbrojtja e shikimit dhe zhvillimi mendor, ja disa nga përfitimet shëndetësore që do të keni nga konsumi i vezës dhe përse duhet ta konsumoni çdo ditë. Veza është një zgjidhje shumë e mirë për shëndetin tuaj edhe në menaxhimin e luhatjeve të kolesterolit. Gjithçka që duhet të keni parasysh është numri i vezëve që konsumoni dhe forma e tyre në të zier. Vetëm kështu do të merrni përfitimet e vezës për shëndetin e zemrës, kolesterolit, gjithashtu edhe për shëndetin e diabetikëve. Vezët duhet t'i konsumoni gjithmonë në moderim dhe të ziera.